Fillim të islamit, në ditet e para, diku tri vitet e para, ka pas sahabe që kanë qenë sigurimi i pejgamberit, bodyguarda. Dejsa i ka ardhë ajeti. Allahu ja ka zbrit ajetin, i ka thonë, Wallahu ja asimu kemin e nës, Allahu do të mbron për i njerëzve. Ju ka thonë, atë në mos kini në vojmarë. Pejgamberi sa më ka qenë njeriu më guximtari. Trimria ti është e pa shembullt. Zemra ti asë njerë nuk është tremp e nuk është frigu. E dini rastin e vërtet në Bukhari, kër ka qenë duke fjetë në njëhien e asaj peme, kër ka ardhaj mushriki, me shpatë në ndorë, e ka qupë i gjumit, kërë, kërë të shpatë ty që ta shpej meje? Allahu! E ka njësë nora më dritë, kërë a shpatë. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Momentin kër i ka zbrit ajeti, Allahu do të mbronë prej njerëzve. Deri në ato momente, pejgamberi ka pas kujdestar, sigurim, bodyguarda, kur ka dalë rrugve. Në ato momente, do më shëqëni qëfar mbështetin Allahun edhe qëfar qëtësie ka pas. Ka dhënë mos më nevojitin ju mu. Se Allahu jem të barak wa ta'ala ka garantu se ajo është mbrojtësim. Mirë, po e përmbyllim atëre këto ajete për kënë jënë? Këto ajete jënë për ne. Këto ajete jënë për ne. Që ne ti friguami Allahut. Sa te kemi urnek, mas ara jeti njës të njëmë këtësure, le kadë kene le konfi Rasulillah e Uswatun Hasane, ju në të dërguarin e Allah të keni modelin dhe shembulin urnekin matë mirin. Pra na i këto tri thirje janë shumë të nëcëmishme për ne, ti friguemi Allah të, ta kultivojmë dhe vëtë shmërin, në përpikri të pasojmë urdrat dhe shpallin e Allah të, dhe ti mbështetim e ati.